Familjet që do të shemben banesat nga ndërtimi unazës së madhe janë përgjigjur me protesta mbrëmjen e së martës premtimit të kryebashkiakut Erjon Veliaj për përfshirje në skemën e qirave sociale. Ndryshe nga më parë, në rrugë janë ndjekur goma duke bërë të pamundur kalimin e mjeteve. Me pankarta në duar, banorët e zonës së Astirit protestuan për të 11-ën ditë kundër prishjes së banesave dhe bizneseve të tyre. Nuk jemi shpellar, jemi njerëz. Provokim, provokim. Ne nuk do të dilnim tani këtu. Zjarrin ia vun dhe flamurit të rilindjes. Në mbështetjet e tyre u renditën dhe deputet të Partisë Demokratike. Edhe Partia Demokratike, deputet të së cilës jemi neve, nuk është kundër projekteve të zhvillimit. Për kundrazi, ne jemi për projekte të zhvillimit, po ama të gjithë banorët të cilët preken nga këto projekte, duhet të trajtohen me respekt dhe me dinjitet ashtu si kurse ata e meritojnë. Janë rreth 317 banesa dhe biznese që do të shemben për shkak të zgjerimit të unazës së re. Më shumë se gjysma e ndërtesave janë pa certifikat pronësie, ndaj për to nuk do të ketë dëmshpërblim.